Uazma besohet me lamin për kokëtime që dhe pak do dalim në emision, do vem në televizion, do dalim në emision. E, qana e kujton, dikur dilim për halë, so dalim për qef, ja erdi dhe këtë. Në morë kom të shizën të rjullë bëjmë. Asa mirja bere se eshe dashë. E, gëzuar, gëzuar. Gëzuar, e, se mos në abendo një pytje të vështira i në emision, se për kokëtime me lamin, i ka, e lash, jam i shkarë, jam i lojtur, i kjo në le. Ka vdekur e kuran e kurishtja, flishën ju në emision. Ja vola pytjet. Së shohët, ja vola pytjet gjitha. Qa bërë ka të? Po lëshoj e respetë, se po më lëshoj lotë syri nga emocionet. Jepi. Ta ti nëzën pytjet e? Ja, për i zën, po për ju si së shohë. Jepi. Pytje e parë, përse e doni Shqipërin? Shkojnë në Facebookun tim, a e dua Shqipëta Shqipërin? Po jo, po jo, po jo, po jo, po jo, po jo. Sa po jo, pa sa shkut kërëla? Ta, me plera, shko po si e bën fiks, ore ke vjetur pjetjet apo karakterin ti, se s'po të marvesh. Jo, me ka shkut kërë, përse e doni Shqipërin? Po përse e duam Shqipërin? Po kemi prindrit, kemi shokët, kemi lekët në bank. Po, po ti ka po? Po njësoj o si kjo, unë që e duat, po... E dua dhe se këtu është i vetë mi vetë ku të thotë policia. Ka po, po vere o në qikë maskën, vere në qikë. Edhe unë që i themë, të gjosë, unë pavura maskën, eksitojmë të përra grabite për njerë. Hua! Ti më ti të edo Shqiprinë e për të pjeti ty. Une, une të Shqiprinë, se ka shumë ato puza. O gjepisi dreqit, o gjepisi. Ore, një sekundore, mos po përgjigjemi si në klasë parëne. Se e bëm, se... Si niveli une të duke demok. O, se e bëm të dytë në. Ue, po t'i eftosi si deputet, Allah, do përgjigje si deputet! Si deputet? Si deputet! Po falë t'ja! Përse do Shqiprin si deputet? Pse do Shqiprin si deputet? Sepse kjo do parë në dy këndvështrime. Në këndvështimin e parë, pse jo dhe në të dytin, por mund t'a shofim dhe në të tretin. Të janë në tekstet që bën deputeti. Në regu, kaj, lërë të shë. Po ku i mësove të rëksoti ma? Jo, më ndo lavo drejt për drejt atje, qarë thua atje, ndo vetje dojë them, e dua Shqiprinë të se, dy pika, se këtu bën që të duash dhe së të bën gjë asnja. E vërtet, ajte këzuar. Se bën gjë asnja? Po mirë, kur thua me këtës të duash, ti e ke fjallim që nga i fshatari që për në bajta nose, dhe i tek? O, i që mërët me drogë. E, më drogë, që mërë i këshu? Jo, drogë. Po mi, ma thuj më qartë, pra! Ua, më qartë? Më qartë! Po, thole, ka planë. Por si edhe më qartë, ma përprandash për të dashu Shqipria, më se këtu, për shembul, ben leka ti, ben leka, se meresh me lend narkotike, detyrimisht do blesh një makinë, do dalësh, ka njërës dhe dhe qartë që të shoj dhe pysin, ore, me se i beri lekat këtë? Me mali, thot tjetëri, me mali beri. Ndërko, atje është dhe një policë që i merë vesh të tera, ja, të tëra dhe këtu mërë dhe, pra ndaj, nuk të lenë gojtë e liga në Shqipërinë, nuk të lenë. Në regullë. Mërë e mështë të tëra. Po interesante shumë. Po. Ta një po shteti pëse nuk të rinë këtu. Ha, ha, ha. Ne po themi për këtë duhet Shqipëria pëse së në rinë shteti, thot. Po sepse, bet, shiko, sepse këtu hyrë në vale, jo përgjeja, policia, antidroga, gjukata, prokuroria, krushqit, Kanga Labe. Valle Populore Shqipërisë Mesme. Serenat Gorçare. Bravo. Jo po, Hasani Shtetit me Rita Alini, që da? Meri, meri, meri dhe këta. Si që të marrë, në hej, jam përgjigje, që shka përgjigje, që të të thonë. Arë se nga për e lëmës, po flisja për dosje. Në dosje, në? I bet dosja gati i robit, edhe të vjenë se kësheri shtetit edhe të thotë. Me lamin, nesë do të apish kafe në mëngjes ku e pi zakonisht, po i themë mëse që ka, se do vim të Në regu, vina ta, pim kafet, ndajm kafet, i vetëmi që mërzitet është pronari lokalit. Po se mërzit pronari? Po se ikëm pa paguar kafet në qanë kokën, telefon, ikë i thashe se s'ti paguar, s'dua. Ja, kaq. Ja, kaq. Po mi, është e vërtet që? Qiko, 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 qarë është e vërtet, ba e pa ja kaq, qarë. Qiko, ziri, jam byllë e gojës e shodë, qiko, ziri. E, po shikon. Pra ndaj duhet dashu Shqipria. Po gjallë, Ore, kjo sigur i ka ditë të tërë pjetjet, po sigur nga një neve përmendësh. Po si nga përdorin, ma nga i trago qik, si nga përdorin? Po një përdorin, një bëjnë kështu si legena, hajtë tu, hajtë tu, hajtë tu, hajtë tu. Po një politika, i përdorin politika që sa. Kjo përdorin si legena? Jo, po se mune përdo të këtë. Nga ka plan, ullu, ullu semi në emision, ullu. Ullu semi në emision. Vetëm semi në emision, me lamin, se për kohëktime që do t'i kësha bërë. Po nuk është e njëta gjë që janë të lidhur dhe t'i përdorin. Dakor, nuk është e njëta gjë. Vete thashtë thaune? Këtë e mo? Nuk është e, bravo.
Ja, do ta ndajmë çik më mirë të çeto. Po na ndani specifikisht, na ndani specifikisht. Ti e the këtë? Me tha këja, çau. Na ndajmë më vetë se na shojte. Tha dhe mundës do të thot, i lidhur dhe i përdorur. I lidhur me politikën do të thotë që ti e ve politikën në çfarë pozicioni të duash, mbrapa, shpas. Nëse kuptohet, kurse kur je i përdorur, të ve politika në çfarë pozicioni të doja jo. Do me thënë, ne jemi të lidhur, ti e i përdorur. Ha, mirë bara. Po mirë ti. Ta keni për shumë të thënë, që ka të mirë kjo? Në kjo lidhje, që ka të mirë? Që ka të mirë? Ka të mirë që tre mujorin e para arritëm planet 100%. Kemi gjysmën e bregdetit edhe pse ka plani nuk di natë. Me naftën jemi aq mirë sa më s'ka. Hidrocentralet vu. Tenderat shtetërore vu. Për ty Shqipëri, për ty Shqipëri. Moj nënje, më merë nga mente mia. Unë marë nga lekët e tua. Bravo. U asë i valë të kemi sa me nabi për të time. Dësuar, për pashka. Për pashka, kjo bo, nuk e dira, sjeri. Êshtë kanë tjetër plere kjo. Se që të përgjini një kësë shoju, po i do t'i skreditojni kështu. A dha shik tjera. Po që të përgjini kështu. Në tërmeto. Po si, u i tragu të gjitha, ca, ta shu të përgjeni. Lëzuar me lamin, unë nuk vi. Asun s'vete, s'vemi fare. Jo, s'vete fare, në të marrë këtë këtë fare. I këtë në lodhe këtë i paske. Po, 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 po,